Mon nom est Fatmir Iliazi. Je suis navigateur, j'ai travaillé dans les mines portuaires et les mines de pêche, avec le titre de capitaine. Je connais bien cette profession et je connais bien les difficultés dans lesquelles se trouvent les pêcheurs qui travaillent dans la mer, qui font face aux difficultés. Quelles sont les difficultés qui font face aux pêcheurs? La plus principale qui font face aux pêcheurs est mos trajtimi i tyre me atë të drejtë që u takon. Problemi më kardinal është problemi i karburantit. Nuk ka arsye pse anijet e peshkimit të vend të marrin karburant në Itali ose në Greqi, kur atë karburant, siç e marrin ata me të njëjtin vlerë, le ta marrin këtu. Dhe ato anije që janë eficiencë të marrin karburant dhe të dalin det. E para, e dyta, problem tjetër kardinal është problemi i daljes. Pse të qëndron se pse shkënde e marrin karburantin në Greqi? E marri në Greqi dhe në Itali, sepse atje shteti funksionon, ligjishmëria është në rregull, ata e marrin karburantin, me thënë si që ka vendosur ato shtete, për të dalë anijet në det me një çmim të arsyeshëm, jo si ata që punojnë në tokë, sepse peshkatari i bie detit me gjoks. Nuk është drejt që një që i bie detit me gjoks, ta marri karburantin njësoj si ai që vete në zyrë, si që dohtë në gjithë botën. Dhe ata e marrin me një çmim më të arsyeshëm në burg, siç është karburanti, kudo në botë kështu është. Dhe e marrin të ngjyrosur, për mjetet e peshkimit. Është ngjyrosur e karburant, jo asaj cilësie që marrin ata që janë tokë. Sa vështirë është një peshkatar duke del dhe peshkon dhe si mund të kthehet? A ka që mund të dalin me humbje dhe sa vështirë është ekonomia? Anijet që dalin në det, llogaritet tash që karburantin e marrin jashtë, që kjo është kosto, sepse anija për të vajtur për të marrë karburantin do harxhoj karburant për vajtë për të ardhur, dhe dalja në det dihet që është gjueti. Gjuetia ka të mira dhe të këqijat e saj. Ka amortizim anija, amortizim rjetash, plus që mund mos dalin lekët e naftës, kështu që në përgjithësi, pak anije janë ato që dalin me fitim. Pjesa më e madhe anijes me vështirësi e përballojnë jetën, sepse mungon dora e shtetit. Është ai problemi tjetër që thashun që përderisa Shqipëria ka pasur një kantier detar shumë të mirë, kantier i Durrësit, kur anijet dilin në tokë. Tashi anijet detyrohen që të vënë në Greqi dhe në Itali për të dalë në tokë për të bërë riparim. Dhe kjo është kosto. Se nuk kanë ku riparim. Ky port i ri që jemi ne, kur u projektua në kohë të monizmit, u mendua që të bësh dhe një vend që të dilin anijet në tokë. Demokracia i la gjërat në mes. Tashti shteti mund mos ketë mundësi që të bëjë një kantier këtu. Po le të krijohet, do të thënë le të bëhet publicitet, le të i krijohet mundësia dikujt tjetër që është i fuqishëm të bëjë një kantier këtu, që mos të vënë anijet shqiptare të vënë në Korfuz, të vënë në Itali për të bërë kantier, për të pastruar nga poshtë. Çfarë apeli bëni? Unë do t'i bëja një apel shtetit shqiptar. Shteti shqiptar, më thënë, të mendohet për ato premtime që jep. Njerëzit kërkojnë që të krijojnë mundësi për të punuar dhe anijet këtu i paguajnë taksat. Detyrimet shtetit ja paguajnë. Por shteti ashtu siç merr detyrimet të mendojë edhe për njerëzit, që njerëzit mos të humbas dëshira për të punuar në Shqipëri, mos mendojnë akoma mbas 20 e ca vjet emigracioni, mbas 20 e ca vjet në demokraci të mendojnë për të larguar nga ky vend. A subvencionohet në peshkatarët për naftën? Nuk subvencionohet asnjë. Asnjë. Njerëzit, peshkatarët dhe pronarët e anijeve kërkojnë ta blejnë naftën, siç blihet në Itali dhe në Greqi, ta blejnë këtu, sepse ka raste kur anijet italiane ose anijet të shteteve të tjera, kur mbeten pa naftë, në ujrat shqiptare vinë e marrin naftën, me atë çmim e marrin në Shqipëri. Atëherë si ka mundësi që ata ta marrin naftën dhe anijet shqiptare mos marrin naftë? Shteti le të bëjë një apel, le të shikojë anijet, kush janë anijet eficiencë, tu japin naftën, dalin në det. Unë jam një peshkatar, si gjithë peshkatarët e Vlorës,
Më ka pasionuar peshkimi, një biznes për mua shumë i bukur, po në falimentim gjithmonë si biznes. Përse populli i Vlorës të vuaj për peshkun që e ka, peshkun një nga peshqit më të mrekullueshëm që ka Adriatiku, deti jonë. Kemi një faunë shumë të bukur, kemi një perspektivë të mirë për turizmin, për peshkimin. Si është drejt falimentimit? Peshkimi po shkon gjithmonë drejt falimentimit për shumë arsye. Nuk subvencionohet nga shteti e pare e punës. Është një biznes që fillon me minus dhe çdo ditë gjithmonë po shkon drejt edhe më keq se çka që situata. Se nuk ka mundësi shteti të subvencionojë punën e naftës gjithë të shkatarët dhe në Greqi, në Itali, se basi marri shteti jo në këllë, ju leverdis, apo si leverdis si shteti, që se si leverdis të bështesim gjithë shpatullat tona, me gjithë forcat tona, edhe se mi në bukën e gojës, kur i thonë. Ju keni dalë të shkim gjithë sëmë? Unë për vetën time nuk kam dalë provova, gjatë sezonit dimrit, 4-5 dola gjithë kohën me minus, plus materialet, karburanti, edhe shumë shpenzimet të tjera që ne na qenë në drejt falimentimit. Pika tjetër. Shofim që ania juaj nuk ka dalë të altur në përri paroni dhe. Po, unë me anien time është viti tret që ka qëndrua në ujë, si regula anijet e peshkim maksimumi një vit duhet të jetoj në ujë e të dalin për të bërë kantier i konstruksion. Ne shdo gje bëmja unë pikër, si që më shikoni jam me duart e mija, me shmezimet e mija, me shpezat e mija, nuk kam asë një mbështesje, asë për vinç, asë për shumë gjera që i mungoj kantierit të Vlorës. Ja, është një biznes krejt i falimentuar, punohet në mënyrë para asë 100 vjetës nuk është punuar si punohet në këtë kohë. Po të shikoni ne marim vinxha privat, nuk ne api garanci, në afyjen mjetet, detyrojmi ne përshtasin mjetet tona, të dali sa më mirë mjeti, pse qëndrojme me zëmër të ngrisë atë na dali mjeti dhe të ullën në tokë. Se më të vërdor shteti, a i ka mundësit apo si ka? Në që se i ka, është shumë e thjeshtë për peshkimin të rrugëve që qënohet në naftë, në kantiere. Një ta që peshkimi për shumë drejt falimentimi, kjo është vetëm për ju apo për shumicën e peshkatarëve? Po thuaj se 90% peshkimi është faliment, që nga varkat e vogla, që nga lanxat po të marrësh, edhe deri të koçat e më dha. A i paguni detyrime në shtetë? Zdo njeri i paguan detyrime, pse? Pa detyrime këtu nuk mund të kalosh, se lejon njerë kufiri, se ne kemi edhe kufirin këtu që nga kontrolon, duke u kooperuar me pyoren, me tatime gjithë. Si ka që një ditë ju e punës? Keni dalë me... Unë të them të vërtetën, 3 që dola këtë vit, vetëm me minus. Konsumoja 100, merja 80. Tani ishin 3 persona brenda në mjet, bëj llogari tani, do mjeti, do karburanti, do edhe pensori që është vetë mirun që jam i zoti që mbulon një ditë. Andini të lëmbazdore? Shumë të lëmbazdore, si, është, e thashe në parë, është gjuna që kjo loj biznesi, Vlora, që e ka zili gjithë bota, që kemi një peshk, kemi një faun, kemi shumë resurse që ne kemi mundësi të shfrytëzoj shteti. Pse i lëmbazdore? As bankin për mjetet turistike, as bankinat të sakta për peshkimin, edhe shumë gjëra të tjera që i mungojnë portit të Vlorës, qytetit të Vlorës. Mendojmë tani me këtë iniciativën që ka zoti Rama, shpresojmë, kemi shpresa, mendojmë se mund të na japë një dorë, edhe zoti është me neve kur i thonë. Edhe gjuhëtie e palishme është një penalizim. Po flitet shumë, nuk e disa realizohet, qa bëhet, qa zbëhet. Tani për këto kompetencat e gjuhëtie e palishme, ka kush imbulon, nuk imbulon ne si peshkatar. Neve na intereson që çdo gjë të funksionoj, si mbas rregullit, si mbas ligjit, jemi shumë të nderuar edhe për televizionin tuaj gjitha. Si një ditë pune për ju? Ditë pune për ne, ke filluar nga mëngjesi, filluar me vështirësit, nga dalja në punë. Mënyra se si, do më thënë, në nëzjeri në punë, policia, në ndërkompetencat e kapineris. Pengesa kemi, do më thënë, me oraret, do dalin, do më thënë, me oraret që neve në cakton policia. Po së është e drejtë, sepse neve dalim në punë, gjithmonë, puna lëkoa.
nuk mund të na vënë orare për shembull. Pastaj edhe shteti duhet ta shikojë çik punën e peshkimit sepse është në gjendje të mirëruar. Po të edhe një sytë edhe juve këtu të shikoni pa anijet po mbyten në mol, jo më në det. Jo pak më shumë nga di u mbyt ania. Në Durrës pse? Sepse nuk ka kushte mirëmbajtje. Nuk ka shkallë, ne tikim domethënë ikim për natën në Itali, për shkallën në Itali. Këto janë shpenzime që ne nuk i përballojmë dot. Materialet që marrim që do të quhen materiale për bord, nuk ka asnjë lloj subvencionimi, paguajmë dogana. Jo më shumë nga sot. Solla materialet nga Italia paguajmë dogana. Domethënë nuk ka shteti, nuk ka vend dorë fare në këtë lloj industrie. Jemi të lëmbazdore. Shumë, si domethënë jemi të harruar, jo më lëmbazdore. Sigurisht se ekzistojnë fare. Industria që dikur ka mbajtur qytetin e Vlorës, si duket? Industria që ka mbajtur qytetin e Vlorës në vëvesh, në për shembull, është shumë për tokë, sepse kjo industri po të shtetit edhe syt, do hapi shumë vende pune. Sepse edhe neve që po të punojmë, të kemi ndihmën nga shteti, si nga karburanti, nga mjetet, nga shkalla, të gjitha, këto anije do vijnë të gjitha në eficiencë dhe do punojnë. Në një anije mban jo pak na 6-7 familje, po të hynë eficiencë. Po këto anije janë të gjitha pa punë, po mbyten këtu. Sa i përket remontit, si do e bëni me remontin? Remonti jam për shembull ja shtetit kushton shumë vetë 10-15 mijë euro një remont i thjesht. Jo më domethënë ty është në thelb anijes. Një remont i thjesht vetë 10-15 mijë euro që neve këto lek nuk i nxjerrim gjatë gjithë vitit. Së vërteta. Dizia që ju më tepër me humbje sa ne fikemi. Është me të vërtet me humbje domethënë të sepse nuk ka edhe prodhimi është një çik i dobët nga gjëra tjera që bëhen palishme. Po edhe do më dhe nuk ka fermo, që neve nuk e respektojmë, si që respektojmë gjithë bodha, në kohën që peshku lë vezët, bëhet shumimi i peshkut. Kjo është kohë gjyëti së palishme? Për edhe gjyëtia e palishme, po edhe fermo që nuk bëhet nga vetë neve anije tona. Që është fermo? Do më dhe që do më dhe në kohën që peshku lë vezët, bëhet shumimin. Neve do më jemi prapë në punë, dhe këtyre mojve, dhe shkatrojmë gjithë shka. Në një bëjmë dëmë vetës tonë, në të vërtet. Po kjo ndodh në pa mundësi, do mëndonjë që nuk ka asë një lojnë dime nga shteti dhe ndodhë edhe kjo gjë, edhe nga ana jonë. Ne jemi vetë të vedishëm që bëjmë dëmë për vetën tonë dhe ambijenë. Nga shteti ne presim shumë, por të paktën të jepet karburantit, të kryot mundësia të bëjt një shkallë. Të paktën gjëja më kryesore është karburantit. Që neve për shumull kemi është lënda e parë e jona, sepse unë të shkoj një Italit, marë karburant, do më dhe në është një shpenzim që mua amikë në kotë, që kjo shpenzim mund të ju të familjes time, anijes, punëtorve dhe shtetë. Mua amikë në kotë, ikën Anxhesira, ikën rrugë, veç pasaj dhe reziku që kemi neve në vajtë i ardhje më nga punë e kohës. Ju do mini në ditën e nesme do dini në peshkim. Mendoni se do ktheheni pozitivisht apo ka diçka më shumë? Jo më shumë nga para 3 ditësh, duke nxorë mas tek të naftës. 3 ditë në det. Them se industria e peshkimit po shkon drejt falimentimit nëse nuk kemi një. Jo po shkon. Industria e peshkimit ka falimentuar. Nuk mund të thuash po shkon. Është sot ja sot është shumë ditë e bukur për punë. Shifika të gjitha anijet lidhur. Sepse do më thënë, mungoj shumë gjëra. Dhe është një industri kaq e madhe dhe kaq me leverdi, nuk e di pse shteti nuk fet syt në këtë lloj industrie. Nuk e di, do më thënë, që ndihje kaq këtë politika kaq të këqia këtu në Shqipëri për peshkimin. Person në dërë.
انا فقط بس من انت دو بنت اشتر يعني مش هتغاف Thank you.